Përshëndesësh ma Olcin, përshëndesësh apo Peqinsin, këtë përshëndesim. Peqinsi. Peqinsi. Hajde një përshëndetje për Peqinsin, që nga i mirë Dojçi. Ha, kapin e vet. Kinga. Pa, pa, King është. Mashallah, mashallah që në këmbë. Me u çu në këmbë. Unë po të çohet në këmbë, po të çohet në këmbë ai, unë vdes direkt e këtu në live TikTok nga kati 7 u them. Mos u ço, mos u ço Peqin. E, o kozak, o kozak, edhe o duk nga palla hundës qafsh aty. O kozak, a më dëgjove kozak, ça thash? Peqinsi, fare. A kozak? Mora vesh. Mora vesh. Se ça flet më. Interneti. E, për çfarë keni bo me llafën matoni, ha? Që jeni. Më rob shpije, më vdek tuni. Ishte momentale Peqin. Momentale. Ja, të zakon best friend. Të zakon, po, po. O kozak, a m'dëgjon ore? Po. Erga. Tha, po thoja, po thoja, që në që, nëse çohet në këmbë ai unë hudhem nga kati 6 se duket që nga palla hundës se si është. Jo, mund të s'ishte, s'ishte gzi fare. Jo, s'ishte. Si thonë ti. I thonë tjera. Po Kleja, mirë pra, do lozim më vonë. Mirë, mirë kozak, të përshëndes shumë, përshëndet Olsin, Peqinsin. O Klea, t'rujt zoti, t'rujt Ju përshëndes. Peqincin e shih, shife vetë, ta kesh merak, e bone follow. Vdeksha, vdeksha nëna për Peqin. Po këta nga Peqini e kanë edhe pallën e hundës të madhe re çun. Ça me bo me shkreta? Po, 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 janë të rrezikshëm. E, a di atë shprehjen e Peqincave? E, po thirrja kur t'ikës Pushka të vret edhe E, e, o Klea, do ma bëshin ne. E, thirri pa kozak, aman, thirri pa kozak. Më thirr, më thirr, mos ja prish qefin Peqincin, thirr o kozak. Po, o, o kozak! Ndryshe? Tani, mirë, edhe ndryshe, si të kozak! Jo, s'ka, jo, jo. Tani, okej, e tha. Tani, unë, unë, një minut. Tani, ngel hatri, o Klea, me rob shpije nuk të foli më me gojë, po s'ja bone. O Peqinco, o Peqinco. Si një, dy, tre. Ngel hatri, dy herë edhe i. O Peqinco ta hëngsha pellojnë Allah! Vdeksha Allah për ty! E, oke, thirri pa kozakun dhe me në thët. O Peqinco ta hëngsha rrotën halla! Ç'pun ke me kozakun ti? Ç'pun ke me kozakun ti re bir? E Klea, i Klea, Klea, Klea. Oj, të përshëndes. Për Peqinco, për ne jena çuna Tirone për Peqinco. Oj, shjerë. Qa? Ne jena çuna Tirone, thë. Qa të në së të në që? Jena ta më zakë të zakë të pëllen. Ja, rob të la. Iku, iku pelloj, iku pelloj Peqinco. Në blasi kësaj. Si të si që po që bëjmë këtu jena. E jo, Të pa ta thonë, Peqinco, të pa ta thonë fillim, ç'të duhet ty TikTok, më brother, ti jo, du TikTok. Ne s'po dalim pa brek këtu. Po atë thosha mos u e vëlla TikTok. Po ça po bën ne këtu ja? A ça t'u desh, o, po mirë, ça t'u desh, o vllai. A kupton ti? Unë jam këtu se unë jam para 15 vjetë e kena qenë çuna të ri, vëlla, kam qenë 20 vjeç, unë jam sot i bie 16 vjet, mua bet rreth. Edhe unë s'kam ka shkoj, unë edhe po ika prap Po ty ç'të desh, jam kurioz. 2024, në ditë do me hynë TikTok. A kupton ti? Se për shembull me i fut ata kushët e mi, se unë kam gec. E se me ata kushët e mi. Edhe unë ngec, o vlla. Se që... Po ti, po ti si e mosh me ngec, o vlla. Unë kam ngec që i ri. Ky po, ky. Që i ri, o, o breze, po tani me i thonë në këtë stil. Hajde hy çik TikTok. Që ndë marrë, në s'ke në që në fut. Direkt me të majtën. Që ndë fut. Me këtë babajnë, të di këta gjë. S'kam gjë me babajnë, kam me mua bedët. E çun i mirë, Allah, unë më pëlqen shumë kur kur vazhdo video të. Motrat në pjetë, thot. O, s'kam Pjatë zezë, pjatë zezë. Tutti quanti. Me u fut Rildi, Rildi apo direkt që ka këtë ja shkërdhera, po direkt pare. Ku ti flet që ti mërë të shqipsha, ro, fjala para, i ashtu e ka. Tu duhet me qenë teknik më brother. Tamam teknik. E, thirr Medi, no këza kam më. Ne ti senin. E, am më. Okej, okej, relax, shofën, vlla, që ti e ka ke, kevis, kevis, S'vje kjo kot. Masa drejt, Po, kot, e njeh Kevin? Ha? Si e se njoh Kevin. Po si, po Kozaku na njeh gjithë, është Kozaku është rrit me ne, o vlla. E, po. O vlla, po dy minuta kam unë larg Olsin nga me lagje. E njoftë edhe unë, edhe unë të, po ishte i... Si si njoh, më njoh krejt më burr, ça ça ka gjithë kushërit të Olsit, gjithë ça janë njerëz të Olsit i njoh. Pa preshje. Shumë respekt për atë çun, për vlla. Shumë çun i mirë, shumë. I kanë të gjithë shumë atë mirë këta vllai. Ai ka Po ishte. Rildin ti o bishe. Po të njefti? Po Rildin e kam Po, në pas po, po, lagje o bishe, Rildi Jo, aty jo, në atë rrjes tjetër. rri. O, Njeh krejt tek- i njeh Kozaku, se A o Kozaku. jes Jo, ka e edhe keni- Rildi. Por bu. Ai që rriti këtë cepi. O, krejt i njeh Kozaku, Kozaku Po ka mor lagje. gjithë e Kevin, po si është gjithë o vlla. Rildin e kam pas në lagje o vlla. Nallias, unë Nallias. Rildi. Nallias ka pas. E, edhe edhe Olsi aty ka qenë, ë? Olsi ka nete medreseja. Po të shiku jeti Olsi? Të medreseja më aty ku ka qenë. O, ti rrinë qendër, o vlla, ka rrinë nga fshati. Unë un Jo, 2020 qa fshati, ro, Nallias medrese 2 minuta. Po medreseja është më zonë e mirë, me thënë të vërtetën, se është më afër qendrës. O Peqin, kur dilte Kozaku me ato ke lagja ime, thoshin jena në Tironë. Jena ardhë në Tironë, thoshin. Po ku është Allia? Si ku është Allia? Se ka qenë keq Allias Po, aty. Ma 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 përshkruaj pak Alliasin, çin ka afër, çin. Ma përshkruaj pak Alliasin. Alliasi, vllai, tani është super lagje, vllai. Po, E po po kur, ç'vend, ç'vend Ato e çka ko ka ka. qenë me balta. 20 vjet, o Peqin. Pa 20 e ca vjet. Tani Alliasi është super lagje, vllai. Tani është blindur. Katrorin, a e di katrorin, o vllai. Po. Finem! A i bre është katrori. Pse në Allias on katrore? Po pse ku është ku e ditë katrorin New York? Pas jo unë presionin kot. Që ka tre peqinzi, vllai. Ja, e, valla. Unë i kam takuar ata. Po janë jo, shumë me, të mirë. aty janë çuna të bu katror, po Kozaku e ka dritaren, e ka ke katrorin. Kupton? Ai ke i dritare ka një. Po. Çuni i mirë ishte ai, vllai. Çfarë quhen atë vllai? Rej. Vllai. U çu Këtë çu. çuna të mirë janë ata ti brother, këtë. Ai më la përshtypje shumë të mirë. Po, këtë janë çuna të mirë, kanë majt pozicionin e vet, nuk janë fut këtu si shumë tjerë që kanë ju kanë rreshkit në herë koma, ata e kanë majt edhe bravo ju E, më vërtet, e, më vërtet për zotin. S'kam Jo, më pasur. vërtet, po është realiteti. Në është Ja, dhe realiteti. moshe vogël në Peqin, se kanë qenë të vegjël ata para 5 vjetësh, nga 20 vjeç. Po, po sot nuk janë më të vegjël ata. Po, po, e, po, kam Po, s'janë më, tani. çuna me karakter, çuna me me sedër, me fytyrë. A do me të futje grupi aty në pisha? Ë? A do të fusi grupi aty? Qysh? A do me të fusi grupi? Po, po, ti je në Allia, unë jam me Kevin. Po shok, unë jam, se unë i kam, unë i njoh që kalamaj ata, shok. Po ti them, a Unë ke jam qenë shoku futesh Glevio në grup? Serbianos. Po kanë tre rregulla ato vllai. Se tradhto Klevian kë. Një s'duhet futesh në TikTok. Dy, s'duhet të rrish me Te cili grup? Dy, dy s'duhet të rrish me tipa si Fabio Lala. Fabio, Tre, tre, Pëlqen ç'a bën? duhet të jesh follow Fabio gjithë Lala, Fabio Lala çun më i mirë. A me kësa, ka është apo s'është shumë? A janë këto Olsi, rregulla? Olsi. O Peqin, o Peqin s'nget Olsi o bu. Olsi është i çik xhelos. Pse? Nuk e di. E ka, e ka nga natyra. Jo, pse më do ti mu më shumë se Olta. Sa është? Sa është Olsi? A thu Olsi? Je pak xheloz pse më do Fabia mu më shumë se ty. Fabi mund ka patriot, o vllai. O vlla, shikoje pak Kozanun si ju garane shkaptin më këto. Jam lodhur. Paleka ka bërë aksident. Ja, s'ka, Paleka jam, ka kam bërë qenë aksident. lodhur. Ja, marë, jam lodhur rëp të motra, kam qenë lodhur trupi. rëp. Isha parë gjem Tiranë, o Kozan. Që është të morë një herë tash. Gjështat. Po tash. Pse s'mora? O vllai, o Peqin, s'ti theti për Fabio Lala. S'pata lek në xhep në vite zdo. Fabio Lala, Peqin, s'ti theti. Mos ta i kari. për Para meje, nuk ve asnjëri këtu, në qarkullim, që ta dish. Po. I ke lënë aq vetë vetës Edhe ti unë para Fabio Lalës nuk ve asnjëri, se e kam patriotët Jo, tanë. pas, Or ti, pak, nuk Por vjen po, Fabio qysh Lala, dish o ti për vëlla. gocat e Dibrës. E njoh para Ne, te, këto unë shtonin Fabio e Lalën, majmë. o Peqincë. Po, pra që e njeftin, edhe? Pyete. Po, Peqincë, a Kush ke njevi gjydi ti i Peqincë parë se nga të Dibran? gjitha, o Fabio. O vëlla, Po, Peqincë. Trego të vërtetën, Gjë mos këtu rrej. Peqincë. Dibra është, Më më Dibra Kozak është, unë jam taku më të parin. o, o Peqincë. Ore, edhe me taku, Peqincë. po, edhe me njof. E, ati, o Peqin, ati si ma ka bo Kozaku rëp të shtëpisë. Kemi qenë në Greqi me një vend bashk, po, sa më pam live, tha mu, ku ndodhesh i thash filan vend, veç kur merrt me një mat monopatin, piu dhe vëm para hotelit. Po, e shkova te hoteli. ro. Gjo jero Peqinco, ne Dibran të Peqinco, jena, do me thënë, qyteti me fshatra më më shumë, me zonë më shumë nga të gjithë Shqipëria. Po, po. Edhe jena i vetmi vend që ka gjak, gjak, gjak me njëri tjetrin, janë shumë pak njerëz që kanë gjak me njëri tjetrin, kupton? Po. Do me thonë që Dibra është veni trunit, o e brazer, nuk vritet kollaj me njëri tjetrin. Edhe me E, Dibranin shumë po pak vra, e, vrave, Dibran. e E, ke jam çu serioz. punën, e Nuk ke ka, çu nuk ka punën ti më u vrasje. vrasje, nuk vritesh kollaj, Pa. kupton? O Kozak, duhen e hen Dibër vrasje? Shumë rrallë. Po s'vrasin Dibran, se Dibrani po të vrau Vrasin Dibran të vllai se se budallai Nuk nuk vret vra shumë rrugë kot. këtë vllai. E, jam serioz. Shumë pak. Jo, nuk je serioz fare ti, se ti ishe serioz, ti si do të bëhet më bat po. Në Shkruaj vllai, diçka, shkruaj diçka o Peqin. edhe në Fier o vllai, nuk ndodhin vrasje kot. Shumë pak. Rrallë. Po, Nuk vra, o vlla në Fier, ngjo mua, po plasi një vrasje, dy vrasje, më vdekshën rap ke 2000 vrasje pas. E di apo? po, këja. Po ne nuk plasim vrasjet atje, se po plasi, nuk plas Po po flasim për gjithë historinë pa e mas. jetës, Dibrant janë shumë pak, domethënë të rrallë. Edhe nuk e, nuk i bëjnë, nuk të ndodhin vrasje. Në një moment që ndodhin vrasje, pastaj nuk ka më ndalim vlla, ka viktima pa fund. Është shkodra. Nuk po flasim për të fortë vlla, po flasim për, për rregulla. Jo për të fortë. Ah, pa sa vrasë ky për diell, do të thonë, ë? Na fal, na fal. Super. Mu kot më erdhi në trumë për zotin, e. Sot njoni as Shkodër nuk ndodhin vrasje. As një s'kam duar. Ky në Shkodër për zotin për ditë janë tu vra. Jo, unë s'kam duar në herë. Rëp shtëpi është tani s'ka tra, s'ka s'ka një mujë Qa vra tu ka vra në tra. Shkodër, më po qa të thëmë. Po një po vlla, po. E, po, që majtë Po Elbasan. vlla, në çdo vend Shqipërisë janë tu vra E shumë. di vlla. S'ka mo. Kush që majtë për shumë vrasje? Elbasani. Elbasani, bisha rekordi. Pa shumë Elbasani, me thonë drejtë. Po tani Shkodra, po, atë është Shkodra për ditë. Po në të pëlene, këtu. Po kam edhe, po jo si këtu. Këto janë jashtë mase, vlla. Në që një, po. Po gjynaf, vlla, se s'është krenari, se kush ka më shumë vrasje. Jo, është gjynaf, po, po. E, ndok, ndok. Për zotin, për të bërë një tjetër bërë. Ndok. Vritet i pari, dyti e në vetë dhe Po edhe Lushnja ka burr me rëfshi shumë. E qenë rëvëzhin Lushnjë. Njëri thot në 2025 nga 42 vrasje në Shkodër. Lushnja, Lushnja është veni i parë që ka hapur në shtatë, nuk e di. Se vërtet, e kam lexuar. E kam pa Këtë dokumentar. lajën hesapet në Tiranë. Faleminderit. Si do bëhen ato tha? Do lozim me ndonjë dënim, o vllai, që të bëjmë ndonjë gjobë. Unë jam me Fabio Lalën. Jo, jo, priti herë, bishe, si me Fabio Lalën, se cili për vete. Po jo, jo, se cili për vetë, jo. A bashkë në bashkë. Unë do bëhem, unë me Ols Nazarin. Për. Po okej, se të rëthojmë Fabio. Fabio Lala me Peqincin. Dy loj. Jo, se unë keni me audiencë, po valla, njo, Po një minutë që lidhe ka audiencë, unë s'po më gju asnjoni asnjë gjë më vllai. Okej, po ti na merr me me kështu me like në. Po si dhe ka me like, o vllai, tani unë po të them kaq. Ne më Kozak, bëhu me Peqincin te unë me Olcin, Olci ka ma shumë audiencë, te ka ma shumë. Po, jo më bishë se s'los dot kundra Olcit, jo se ka një gjë. Okej, ik unë me Olcin ti me Fabio Lala. Jo, jo, s'bo me Peqincin. Si kjo, më? Shtëpia ku s'bëmë më Olcin. Këtë s'bëmë ata, në shevret me një. Hajde, më parë rrikajnë, bëmë se ndonë. Po, bro. Dy loj, një baleno çuna dhe me të mbyll me live-in. Po të s'na ka gjy balenat e para mua Olci, do shoku. Kush më dha? Që ne më të gjuj have fare për një të balena. Unë me tref, jo na me mua atë natë. Rëp të gjuj direkt, rëp, jo, s'ka mu asgjë unë. Jo, s'du të gjuj, unë, hajtë lypë për shef, s'merre me aviona. S'kam benzin. S'kam benzin. Okej, pa aviona. Fort, shumë por, po na bëjnë. O, o, Kozak, ja ruja gjuj klevisit që lypë klevisin nga një balena. S'ka gjë më vllai. Po kemi ly. Po s'ka herë klevisi sot. Edhe mund ta fitoje, po edhe mund ta humbje. Apo ja, unë nuk kam njëri, në gjuku që ta shohim. Po mirë, okay, ashtu, po e lam tani iku ai muhabet. Është tre ova. Po çuna er dysh gjynë njërin në gjë. Nuk kemi Olcin. Shumë po ka gjë. Nuk me Olcin, hiq një kapele. Ardhe prapë Ela te. Ne s'kemi asnjë, o Fabio, të na marrim me like. E, po që janë këto si si ndahen, e kupton si? Hajde çuna, gjynë njërin në gjë, bëni pak like, bëni pak like, bëni pak like. Jepini pak zemër lojës. Shkatrojeni peqinci, shkatrohet peqinci, bëjeni meme. Bëjeni meme çuna, peqinci shkatrohet totalisht, ekstremisht dhe fizikisht. Peqinci e boni memen e sotëm, më shak. I shef nesër peqinci. Ja, më do visha prapë që atë të së më dhe që më rani. Nesër s'kam nej Po, po, be, ku je ti? C, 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 Në Itali, zemër. c, c. Pa në ti kot, ti je ma kot që je. Viso, o më bishi. Mram, mram kam e ardhur dhe s'kam thënë që Aurel, Vetëm llafe pasë. na jepe njëri në i dorë më Aurel, se e na dobët fare. Vetëm kot, ti flet kot. Jo më isha Shqipëri mram burr gjë erdha. Në Itali apo? Hajde më. Gjynë njëri në treshë shumë. Jo burr, a isha Angela, a isha në Spanjë, a isha në Shqipëri, erdha, shkova prapë në Shqipëri, ishte hajë kam erdha prapë. Po si si theti peqinci që ke shku në Itali? Po s'kishim lënë takim në njëri me tjetrin. S'kena bërë lojra sot, Me o Ferrari, o vlla, nuk Ha? Erdh me Ferrari mreti, nuk nuk i respekton këta me Porsche. Ja, s'ka lidhje po. Mreti, po qa Ferrari? Unë me zor ca, me zor ca bleva. Një Ferrari, po sa 16 Porsche të tu. Ai zat. Në llogari. Porsche jemi 20.000 euro. Sa bu Porsche jot 20. 5. E kam mbyll live-in, o super memo, Aurel, faleminderit o bro. E kam mbyll live-in dhe e kam hap. 5, 10, Vetëm listën 20. tjetër, i ca ti kam dalë e sa gifte kam pas, 300k. Që më të po llogaritë e mi. Bashka, Duhen, duhen, duhen 40, 40 Porsche. 40 Porsche. Me... Nga Franca në Spanjë me Porsche. Aty e pash, i orë ka top lista. Po, Shumë mu e. faleminderit. Kam pa kredi, e vlla, kam pa kredi. O, Aurel, Zgjidhje shumë zgjidhje pra. faleminderit. Ha? A mëja që ka rikthy a mëja, po ku je mërë mëja ti? Kam bë kredi, kam bë kredi. Ku je mërë burrace? E ka marrë me leasing. Po. Qa mendim ke për bankat e tu? Unë e pran, e unë paktën e pranoj, ja kupton. Respekt dhe më vllai ku merrem. Po janë janë disa si se pranojnë. Banda, o brother, ne jena TikTok dhe ç'pun kena ne me banda, po vllai. Unë flas Po kush më ka me leasing e ka marrë Audin ton? Kush ka thënë që ka marrë me leasing? Të di më po të pyes, nuk e di. Çfarë rëndësi ka o Fabio, Jo, ç'është di, pyetje? s'ka me lëzim, Me çfarë e ka ke me marrë? Ai e cash. ka marrë në sot. Ju thoni me çfarë e ke marrë. Jo, jo, Ma gjen kontrollohet, mua. jo, është me banka jo. O Fabio, a do ma marrësh mua në një makinë kështu me lëzim dhe t'jap 10000, e tjera ti paguaj nga pak. A ke mundësi me më Po e kam ble para 2 vjetëve makinën 67. Na më me targa franceze ma hoci. Ha? Do të na më me targa franceze ma. Nuk Do ka e marrë, makina a me më lezim, unë s'kam ble në herë më vdek denaro Ama makina bëgët me nero. Po mos pa be o kozak, unë thjesht pyeta valla, se nuk pata nuk më tha A ma bëgët nero Fabio, vllai, ta E, po çka ka o kozak? sa lekë do Jo të mos e bëj ka gjë, po s'kam ble. Bare qa makinë merr. Kush i paguaj? E di ti çfarë makinë duhet, ato makinën se ndrojnë. Po, pa ato, ato për shembull e merr me 70-80 mijë euro tre, eh? ato si thutej. O kozak, po si hapet biznes? biznes? Po sa? 40 35. Po që atëherë si jap keni 5000 euro shë para dhënë. A është boje unë, qa thuti 70.000 euro. Çfarë do të marrësh? Na që dhe makinë 70.000 euro. Po, çfarë do të marrësh? E di kur ta kur të ta blej makinën 70.000 euro, po. Mm. Kur të kem 3 milion euro. Po jo, se më vllai, se për 3 milion euro merr një makinë, Vllai nuk merr e një di makinë çfarë kishte. 150 mijë euro. Po Ja çe, del. po ça. Për po ça. zotin jo, vllai, sa Me hy privat, po, se s'njoh. Sa thuti vllai, për 3, 3 milion euro po duhet me pas shtëpi, duhet me pas një biznes, duhet me pas një gjë. Kisha më duhet makina më, më, makinën, Po ja, por s'ka që duhet makina për shit. po vllai, makinën e merr kur kesh, s'ke qa bo dhe të ka ngel vetëm makina. Kupton? I ke bo të gjitha, edhe të ka ngel makina. Për mendimi im si e, si e shoh unë jetën, a kupton? Po vlla, ka drejt më, unë jam shumë dakord me to, ajo orë sa shpenzim kot, me thënë drejtën. Po çfarë thuti ti makinën e bleve 100.000, momentin që i hype shkoi 60.000. Apo jo, se ti e di vetë që ke ble vetë makinën, Po ke mos e ble palesa. por po, mu Palesa e ke ble makina me zero. Ore, që kam që kam rastin, Tani ti- rastin Është edhe problemi se ti e fiksu tani. Tani Që ti s'rri, ti s'rri do të më pa makinë të mirë, a kupton? shumë Jetën probleme. në palesi me i pas halle, thu i Po, makinë. çfarë makinë ke që për moment? Kush? Olsi. Aha. Çfarë thot? Çfarë makinë ke që na marr për moment? Unë i Volvo C60 ose 90. Sa lek po janë ato më Olco, Volvo C60? 40, 40, 35. 35, 40. Bo kanë shumë. a? Po, po, unë du për familjen më kozak. Po, është po Porsche, më pëlqen? Por është datën, se maj nuk e afroj asnjë dajqe. Po? Sa thua kur se Porsche jote është makinë vllai me me harxhu lek për ditë. Jo, po si i bukur ani ki familjari. Po i mo. bukur sa dush vëlla, po s'është për moshën time, vëlla, ai ka moshën e bo ashtu me Porsche, me Po kush ma, po Porsche, a di kush ma? Po vllai, 500 është i 2000, do bëre se. I gë, i gë. 500 është i 2000, do Po vllai, kjo unë ta jam i- siguron. Sa vjeç je ti më, po si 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 bë më? unë jam i 90-ës, o vllai. Unë i 95-ës. Që 95 je i 2000, do bëre se. Ti thuri. 5 vjet më më e di, e di çfarë them 5 vjet, o vllai. Po çfarë thonë? I ki bë 7 vjet burg, ti jam më më ashtu si puna jote, jam më i avancuar. Po, më e avancum ti se unë. Po. I ki lëm burg. Po e di çfarë burgu kam bën, unë, po që. Hiqi 7, leja hiqi 7, E di çfarë burgu kam bën. nuk më intereson, hiqi 7 vjet. Unë kam bë burg gjithmonë, kam qenë kështu. O vlla, okay, Me hiqi jetën. 7, kush ka më i madh? Kush ka pa më shumë? Çka ke pasur? Po, po. Çka ke pasur? ama? Hiqi 7. Çka ke pasur? më? O vlla, hiqi 7, o vlla, jena dakord te këtë. Je 5 vjet më i madh. 7 vjet burg, hiqi 7, i Si ti heq bis. Si ti heq 7? Hiqi se ki bo mrena. Pse s'kam qenë njetur? Pse s'kam qenë njetur në ato 7 vjet? thotë? Jo, ki qenë i mbyll. Po i mbyll për ça? I mbyll për qa në për punë tuja, po ki qenë Për ça, për ça i mbyll? Ça kam pas të mbyll? me? Vetëm liri, asnjë gjë tjetër. Këtë atë kam Liria, pas. po se Unë për kam qa më marrë lufton unë para lirë. 2 vjetëve. Për kokë çunit 67.000 euro ble me lek Çe e kesh thon? më vdek djali. Ça? Vetëm ja shokun tim, rëp të motra, kam derdh gjithë ato lek. Po liri. Mu toq dhe i makinë 50.000 euro. Çti dhe kanë vëlla se njerëzit. Po kuza ka atë Ka ka 30 vjet qytetin ke, a? Po, po çfarë je, po o vlla, unë Që tet kam i BMW Ka bo 30 vjet, ka bo 2019, seria hallet vetë, 4, Lup më 4. Mos Jam mos të e shitë roft atë. halli. Ja pash, ja pash, ja pash, ja patë dhënë Olsi, të erdhi Olsi angëm drejt. Po, A që ta? kam atë, Bukur ishte. kam i motor. To Max, biles një ma kanë falë 2025 si i shok, s'kam shku me e marrë. Kam dhe i Golf. Gjashta. Ma mirë ma golfin e në hishi krejtë. Golfan, që do të thotë, po, po, po. Jo, më që tetën e të e bë kështu. Jo, më që Golfin tetën. 6 ka qenë 2000 Po shishe ka qytet normal apo E ma së mena të qytet? golfin në orë se që ke pas syfti. që 2020 e kanë 2021. Të vdekshin rëfta e ma men qaj boshe ti atit më dhe, ja qishe motrën, vetëm Tregoi 10 Fabi biroja. Lalës çai bushë. Ja qite motrën ati golfi do vaj. Po hesta i për, për i për gjashtë që ishte ai e bishi qite Shkum, rëftë. shkum atje ne ishin të bot drift, ta kemi. Qa golfi, ol, qa golfi ki pas? Golf 6 ai imi, po imi, e kam Ka ky alar. Kozaku, e ka akoma. E kam alar atë golfin. Tek derë. Nuk e heq Kozaku, është se është makinë e mirë. Nuk e heq e të vdek motra. Karriera ime ka nisë O me Fabio. 6, O Fabio, shkum tu, shkum atje ishin të bot drift. në golf 5. Ishin të bot drift ke i videoklip këta. Ishin me makina të mira këta, a kupton? Ja, uraj, Shkum me respekt. Kozaku, Ishin linja 4-5 rriz lale. Një të ishte nga nga autostrada u futçe direkt në O Kozak, ol. Angjo, ishin me që kishin. U futçet, u, Karriera ish- ime, ishin super. karburant këta, Angjo, ishin të bot drift karburant. Ishin me Kozaku, neve si një të u fut në karburant, ta ishin gjithë me makina të bukura, a kupton? Një të kap frenat e dorës, unë të u fut atje. Tu erdhë të llu makinën, ata u tremën, tha kush u kitë budall të na thyra, a kupton? U tremën, tha do na përplasi Ja makinën. vaj, disa frikisha në të jetë. Se sa e kisha marrë golfin. Kozaku i kishte golfin këshur, si sytë e ballit, tha, s'kishte bë akoma lek atëherë. E, o Kozak, Ishte, ishte fillim karrierës. o Kozak, kur Jo, më, jo, kisha dhe makina tjera, Nazar. Kisha dhe 63-shin vdek motra. Po, po, jo, ka pas edhe Po Kozak, a, a i nget më herë makinat? Piloti jam, mërë, po Olci është i Kozaku, ti çmendur. si ecë makinë? Origjinal si stresi. Ne është. O, o e shef Kozakun të ecë avash fare me një orë, o e shef të rreziku jetën. Ti të ecë ka Kozaku. Jo, ol, Rëp, mu, mu, ashtu mu, eci. a dim, a dim se ma mush menja se anes merr makinën, se atë ditë kur hipe bë me vesteme s'kishe hip asnjëherë, direkt, bë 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 bë. Ka kuptuar se kur hip me një makinë, kur nuk e njeh, si dë, ashtu, te se pate problem hiç. Jo, Jo, ja, brazo. ja, se se jam ne pilot O, kështu. o Je. Fabio, unë O, kam vlla. pas, unë un kam Unë pas po eca avash, ti 11 Fabio vjeç, nuk ka pilot. 11 vjeç Aman. me me S me me slon 6000 blindum. Ti e di se makina blindume ka frena tjera, Po, gaz bravo, kam tjetër, hec, kam hec me ta. ka stil tjetër fare. Komplet, s'ka lidhje fare Nuk makinë. ka lidhje fare me makinën normale. Në 11 vjeç heqa me ja, ja mersha çelësat njerëzve të mia, kupton? Ata fleshin gjumë, unë i hyp i vesha tre jastikë, vllai, dhe hyp të dilsha. Po ja mësu, makinën e kam mësu, vetë e kam mësu, domethënë, shifsha, që ka la më, shifsha këto. Me të vjedh, me duke pa, e në më në Po, boshe këtu vetë. pa plakun e këto. Tani kena pas pasiqeri neve atje, në institut kena pas i pasiqeri, a kupton? Edhe ishte i furgon nga këto Volkswagen që janë kështu si katrore. Mm E di? Që janë kështu si katrore. mo. Po mërë si i maj mene, burra të furgon. Volkswagen e vjetër fare, vllai, a kupton? Një ti hyp, unë se kam qenë shumë i vogël. Se maj mend se shumë i vogël, o vlla. Një ti marr çelësa ato nga sa kena pas një dy shelgje aty te shtëpia, sa oborrin aty shtëpinë kam kështu. Me kam kam tokë aty me lujt futboll aty në institut. I hyp makinën vlla jot ata në plaku këto në gjumë të gjithë aty në drek. Byp shelgu ka para, byp murit ka Po, pa, vale. Tu mu nuk Pas me e bëm shesh. O, vllai. Po pastaj mrapa i hyp ke i makinë, hyp ke i makinë e mësos. E, o vlla, po ikshin për di për më olë me Porsche, o vlla. Jo, po vishin apo ikshin? Qa, ti qenë tu i ra, atje në Tepelen, o vlla. O, vlla, si kena shpëtu. A di si, po Se ja, ishe se tu- kishin po plas. faj fare, vlla. Që tu, i doli para aty dhe shok makinë. O vlla, kem do bëtë copa. Po, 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 i doli pa, Kam po, të vlla, thonë. ore, baba, Sa makina dishin për plas, o Kozak, dishin për plas të tria. Po, vlla, i doli para kalim, po, vlla, ne, ishte makina pak para nesh, ishte, e kishim një çik para. Po, vlla, Dhe unë atë tjetër nuk e shifta do të Fabio. Po vlla, Ai ka dalë kështu direkt, pum para kalim. Po të kishte qenë makinë tjetër. Po frenovi gosht kjo, a kupton? Gosht direkt, në zero, a kupton kështu. Edhe unë nuk e di se si e kam ndalu. Po po ta kapsha frena tap, kisha ardhur se edhe mund t'i bish, a kupton? Po vetëm me kol, po pa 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 pa. A kupton 2-3 herë kështu, po punosh e thash iksha, o vlla, vetëm mos t'i bisha. Po kena qenë shpejt, e, 160. Po t'i bisha, po po të po t'i bit ai para këtit, po t'i bisha dhe unë vllai. Ata që vlla, ti do shish para kalim o sot. U bosha sallatë vllai, a kupton? Po po ti do shish para kalim, se ishim ishte i para. Ore vlla, u tregu pilot edhe ai që kishim në para, që hapi rrugën. Bravo. Se mos ishte tregu ai pilot, do ishim bo sallatë gjithë. E bëhet e keqja për një sekond për zotin. Po vlla, po kshu era qem të bë muhabet më. Edhe me qenë 60 ka rruga drejt. E ke pas një natë për zotin o 314 me një Audi RS6, u fillot ato mbyll rruga o shoku drejt. Sa e? 314. Dem 720 me me çuna me tham. Çuna na gjynë njëri për të listën. Ja kam ja kam njëri për top listën ave. Ja u shpejtësia ma madhe që kam pas 314. Myte jemi në një avion atë në top listën 82 mora turp. 300 320 kam ecë me motor. Na gjynë njëri për në top listën. Motor 320 orë nuk fluturo. Ja. Po mos dimi nes motor. Po, të rënjishit i kam qetë 325. Rënjishit s'më pëlqen. Është motor motor. Hajde më çuna. 314 me një RS6 a kam kap. Rënjishi është motor vdekje më shumë. Aurelo Mega Lux ta ansha zemrën, a pra 310 zemër ti hyn. 310 të me Mega Lux am çonë. Bravo. Hajde jer kret. Ta ansha zemrën, Aurel, faleminderit. Ecë çuna ta kapim pak top listën. E po si më ram gazi. Ecë jer nër dysh. Kurse këtë si kam stajës në mapi dha me aprovu. Sa shkon? Kush? Ajo? Se hecën? Aurel, shumë faleminderit. Ça makine ke tani o Fabio? Kam një Ferrari Purosangue. S'po tallem, bre. Zoti s'po tallem. S'po tallet. Allah, Allah, Allah. Sa leke more? 700.000. Kam bo kredi. Fabio, o Kozak, o Kozak, tregoj Fabios ku ishin të bo gara me RS8 me e, me atë S8 me Strezit për Durrës. I, E ma me, unë e ti me 63-shin në ngjyrë, që, me atë ngjyrë. Bravo, molle, po si e se më. Ma po se Kozaku mu, nuk kisha hec, nuk kishte hec në herë makina ime kaq shumë jam. A u hiku ai? Po është hiku. Shte motën, po është shumë pilot i çmenëm ky Ols Nazar. Po brother, po di, o vllai, unë po dola herë para, nuk del dot më para meje. Më vdek motra o ti Fabio është shumë i frikshëm. Kur të atje Ols, të morim morim 63 një ditën e ti bësh zborë të shtëpisë. Edhe Enxho o Fabio, kur kena ik në Durrës, na na Më bishe ke pa çaj bë motorrit shtrim ky. Të di pra, jo. Na dole këto të tajre, Enxho. Na dole këto tajre, ça na doli më kozak? Këto tajre që boni makina, na u çfry makina. S'di ça ndodhi burr. Jestisha. Tha me i ti kështu gumë. Doli rripi më bishe, u prish i doli rripi. Jo rripi, jo ato tajre. Jestik të ajrit. Jo, jo, ato tajre të motorit, o vlla. To si quhen. Pa e sta e burr, se kishte motor të fortë ajo. Që kontrollojnë ajrin me benzinën. Motor po, bishe nga ato të vjetrit të 63 po. I thash unë s'ka gjë është ajo tash. Ja, më dhe. Ajo është motori më i mirë atë. Hapa kohë. Po e di unë çfarë motori. Po e kontrollu se unë e mora vesh që kishte dalë gjë kështu. A kupto? Një t'ja vonë, unë ata prrëm se u prek Kozaku, vlla se ishim Tha Kozaku ma prishi 63 ky mua, sa kanë ble. Një t'ja futa Po, ja. të me fllap mena. Bum, vazhdoi punimi prapë, se prishi punim, ndrovi punim, edhe ke parasysh kur s'mushet Po, e di, e di. Se ka lënë peng që punim, tjetër. po, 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 po. E spirata, e ke pasur të bërë? Edhe pastaj thash Kozaku, Ke lënë peng që tjetër, qifsha, Edhe more pastaj që unë- tjetër kam. O, Ai Kozak, tip edhe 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 Arkimedi është është monstër. O, Kozak, A? si që ke pas Është Esperanto? nga çi. Edhe thash, Si është mos më Esperanto? hapim se i di me vdek, me hik me Pa vdek. turbo e ke pas 63-shën? Se di e vllai. Ua, që që ka pas ky? Aspirato më duket janë ato të hershmit. Po, e shoh kam unë. Ja, qite motrën o vllai. Ne si kam unë nuk e di E, aspirato. isha të bë gara në Shijak, aty isha të bë garë në Tiranë, se boje xhiro në darkë, thonë. Nel po thon Tiranë Durrës, shtëpi. Se ne daje 3 muaj ndodhi problem. Qa xhiro ky tipi. Po çfarë boja në xhiro? Në 63? Kam pas dhe më gjashta unë ti, o ti 500 të E fort. di, e di, e di. Rrap Po vlla, shpije. ngjoje pak. A ka Po vlla, qenë ngjoje super pak. Isha me 310, i, i, 2 3 7. i në Shijak, o vlla, e Fërnova, S'ka lidhje. ishte i urë. Edhe kam fëtru në ajër, kështu në ajër, o vlla, në ajër. Se se dija, ishte kështu. Si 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 stop. Ishte i E63 e 2069 të duket. Edhe i fort o vlla. O 500 vat, janë hap në kallçuqet e motorit o vllai. Po. Po. Ajo është motorit do të thotë se ka bos bo. Ajo është rreziku më i madh. 300 325 i kam nxjerr. 320 i kam nxjerr 63-shit, e kam video. Unë 63-shit 292 po ta frikë mi kap ma shumë. Ja, unë i kam kap në Romani, o vlla, ishte i rrugë, i mi kilometra vetëm drejt. Unë po ta frikë rëp të shtëpisë 292 i kam kap në rrugë të Bolonjës atë katër katër rrugë, a din atë si bën modën Rëp të motra 291 më vdekshin rëp bjertja hypit janë itja kap pa shku në vorë. Ja, Për unë një pa ta moment. frikë. Pa ta Vetëm me ja kap dhe me ja ul, jo me ja majt në kokë. Po shash, shash, me ja kap, ma, po unë e ula, shket 292 e ula u trem. Jo, unë Shqipëri s'kam hecë shumë shpejt. Njoni këtu Fabio, di çfarë thot njoni? Sa dhe ky 500 si paska probleme me numrat. Pse me numrat? Se ku di unë po ca po ca numra të çuditshëm në 500. 1000 kilometra. 1000 metra. Ti ja kam kap, kam me video klot që dhe. Jo, jo, ishte, kam bo, më vërtet në Romani, ishte i rash nga Serbia, edhe ishte vetëm drejt, o vlla. Jo, gjithë drejt, po ishte tre O, o ti 500, më falë se po ndërpres. Hajde hypi herë me mu në makinë, ma jepi RS6, më vdekta e motër nuk hyp më, thu amon ma ave krahun të pres. Edhe i lule çun. O, ti Fabio, unë kam qef, unë kur eci avash, eci shumë me kujdes, eci avash. Ama po u fiksova me ec fort, vaj, eci keq. Po nuk eci çpara Unë eci unë keq. unë kam frikë, unë kam frikë o Kozak, për shembull me hip në vend parë me dikë tjetër, unë kam frikë shumë, nuk e di pse. Çfarë thua? Nga që je pilot vetë. Nga që je pilot vetë. Po pra, unë a disa kam frikë rëp të shtëpisë. Kur je pilot vetë ke siklet nga Do blej pra RS6 tani. Me, me mor për shembull makinën të me me hec fort unë vdes, ma më nalet zbres në tokë, tham se drejt vend parë. Unë për shembull kam siklet, po po e pash tjetrin që është që Po, po të paktën do të kem hip shumë herë me ta që Po ta shoh Fabio, si. unë kur e kam mësu makinën edhe motorin, mu më kanë thonë mësoje frenimin, pasaj gazo. Kupto? 63 që të Në çdo lloj makine që i hyp, fiksime kam herë ta shoh si frenon. Para se më i dhon gaz, kupto? Edhe Eci, e Fero shoh është si frenon. pilot, o vaj, edhe Fero. E ke parasysh se nëse ti nuk ja di frenimin, Jo, vlla, po po si dishte frenimin, a kot më i dhën gas me shku mu fraj kot. je i vdek Edhe vllai. fe- Kupto? E, Olco, a ke Ma i mirë mirë me si Feron? o vlla, ma mirë se ky nuk ka zog none t'javë. Gango? e? Kush? Po të Klevion. Për vete jam mësu shumë me makinat rana, po makinat e rana është problem i nal. Kjo si ja di ishte rëp të shtëpisë, po është copa, problem i nal. Po, po, rob, nuk mblidhen o vllai, rob shtëpi. Unë kur mora në fillim në atë një Benz GLE 63 o Kozak. Edhe stresi është piloti i frikshëm o ti Fabio, më vdek Më zor familje. t'ja kom nal një radhë. O ti Olco, pse stresi nuk është piloti i frikshëm? Gango është shumë i frikshëm. O vaj, s'ke, edhe Nuk është Gango pilot është, po edhe vdekur. stresi i, i njëjti është, Gango identik është është. Gango është super i kujdesshëm vllai. Gango e Stresi po, është budalla, apo Po, stresi se është sa jeta. më- Gango është super i kujdesshëm vllai. Gang, gango të futet kështu me, me milimetra. Kurse stresi O është vlla, stresi është kështu E. me kur kriminal o vllai, stresi. Stresi o vlla, është të shkruaj kriminal, më rob milioni shtëpi me këtu se s'kam vërtet. hecë online. Stresi futet koka pila, kupto? Koka pil futet më vdekshëm. E, Ça ça po bëku? jam shkruaj milioni me 310, as gufon nuk gjen ndoshta. Jo është se hec, se kam ecur me 314 me RS6, a ka makina që s'e ndjen fare apo çfarë po. Janë bën pra Kam, unë e kam këto, vlla. Me 310 kam ecë unë me 63 por. Po e burr 63 i kap këtë kulle. Ja ka Tani kap shokun me tim Olci unë më, me 300 më rob shtëpi. Olco, Franjo, kam një shokun tim. sa ja kam një kap shokun tim atëherë në Olco ti? Sony, Olc, Kam sa ja kap e ti atëherë? 300 i kape më duket. kujt? Po ta kam hedh me video në 280 më duket, 290. 63. Po, ku di sa. Po me rob Kam një shtëpi. shokun tim unë në Sonin e Brezer, rrin rri atje në Francë. Nuk ka vllai. Ai është rrit me makina më të fundit të Fabi. Hape atë. Se ka të bëjë edhe eksperienca që ke ti nëpër makinë. Po normale burr, domethënë pse Mos të flasim kot se ka çuna që që makinës ata ai ka prek fjalët e fundit, a kupton me ata s'hahesh dot, se ai ka prek lloj makinash. A kupton? Edhe ky shoku im është një nga këta njerëzit që ka prek shumë makina të fundit, a kupton? Mm. Edhe është super pilot, a kupton? Është super pilot, vëlla. Se unë kam shumë shokë që ecin. Po ky ai kam besim se... E di kush është pilot o Olso, që dhe është pilot maestro, vetëm ai Etion Reçi, bish. Kam një Porsche, kam një Porsche. Reçi është pilot drifti, vëlla. O vëlla, jo, është pilot, po çdo lloj gjoja i po les është pilot ai o Ols, po le tani mos më thon. Po, o kozak, po, kam bë unë ashtu, ashtu gara. Po bishe, le, ai është maestro makine, vëlla. Ai është pilot tamam. Ka, kozak, ka ka pilot drifti, ka pilot Janë kategori të veçanta. Trafiku, varet se çfarë piloti je, kupton? Po te kjo restoranti, super pilot. Kam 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 një Porsche. Ah, e te kjo restoranti, piloti kuaj fushi. Është komplet hibrid kështu korrent, turbo GTS ma ka një funit është. Më rëp shtëpia kur bën efekt në sportën ja mat buton një shtip. Kush se, është shoku jonë apo? Te kjo për shembull Kozak është pilot qyteti. Në trafik në qytet se kap dot. E po Vis Kosova. Vis Kosova. Ai që kanë po, po që kanë më stres. Ça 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 do flasësh? Ai është Jo ma kanë, vlla, Taycan. Jo ma kanë. Po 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 edhe rrimë stres. Një sekondë, do të me njerëzit që, që kanë pas makina të fundit, vëlla, se i kanë provu. Ah, ma ka. Se nuk ka pilot ai, pse si e ka nis karrierën, nuk vret më golf kaq? Kush? Kot është ne. Çu nisët karrierën, vëlla? Edhe Remi është super pilot. Asnjë gjë tjetër. Po me turbo është, turbo elektrike ato. Turbo GTS. Turbo elektrike është. Kanë bërë shumë frikshme këto me korrent, për zotin tani. E tha me të shokët tam një Po makina me korrent, o vllai, unë s'i pëlqej fare. Por e si pëlqen po për shembull, me hip në atë Porsche si kam unë kozak, del vetja shefit, 900 kuaj fuqi ka. Me çfarë në bateri? Me bateri më rëp shtëpia, pa di si shkon e, po të ftoh me në orë. Po ça thu mas bë zhurmë fare më. Jo zhurmë nuk bën, por kur bën i jap gaz, për zotin gjakut në tron kret, pri frega. Po që do atë makina shumë bro, do të makina do të bëj bra. Po ça blesh 900 kuaj Ajo normal, orte, është normal. Nuk tham unë se Kali o vaj, Lamborghini kishte falimentu me bateri më vdek familja. Si më të blejun makinë Lamborghini më bishe, Me bateri, që jam më trempill, po unë s'do dali 24 orë me atë. Me, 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 me bateri janë këto taksi të vaj me fitu në i lek me bë biznes. Po nuk është Ferrari me bateri e por mos ja shimo. A se di unë e kam Taycan o vlla, jo Cayenne. Nuk është makina o vlla i soj, si me bateri, si me benzinë, në gjë vllajnë të. Llogarit 500 si me atë Porsche me bateri. Qia. Llogaritet e Citroenin. Uta prapë. Citroeni im është me, me bateri është me vërtet, në shumë. Ato për qytet kënaqin apo? Me bateri për qytet kënaqin. Po, ai Citroeni është në 2004. Ja ka kap, ja ka kap flashin brother, se në 1100 kuaj fuqia, do të më thonë. Po na s'jemi mësu me bateri o burrë, se du zhurmë të kërsasi mrapa. Kur të japish gaz, du të kërsasi. A do zak, ja ke numër, numrin Suadës? A do zak? E po qa ka ndodh, a me vërtet po zëhet babalja apo rrejnë komentet? A uqi? Po jo, se i them dhe unë. Çunat në burg s'do të më dhon stres, o ti Suada ke ke 100 veta të tjerë këtu më uzon. Unë kam respektu Suada të respektoj, po po një babalin se kena shok. Ma herët, ma herët, edhe me G klas, e di që i ka kap Ja, kam kthy motor. Da, vështira mi kap 300 me G klas, ta shumë i mrapsht G klasi ta nesër, me 300. Të di, nuk të di, unë kam hip në G klasës, as 200 se shkosha me ta kësha frajt. O Kozak atë në shes një klas. Na? Atë në shes një klas 92.000 euro. Jo, pa blok, jo, faleminderit. Ej, ky klas shkon ti valla. Për zotin po, ana i lira, ana thjeshta. E merr të mirë, e ka Jam të blej golf e bishe tani, se këtë që tetën, jam të e bo, jam të e lën shpive, nuk du makin fare që të njofi njeri, du i golf, teta, që jam motrën në akullore, GTG, edhe xhamat zi, nuk do ja tregoj askujt me eci karderër. E, bravo, Porsche, ai Golf e teta është shumë i bukur. Më pëlqen shumë teta ose në i shtata nga këto e ke parasysh ça janë këto R R që GT ça dreqin quhen. Nga këto më të forta me i benzin. GT do ti. GT në i të bukur. R 32 janë ato 5 Amsterdamit kisha lekë, blesha një, një Bugatti Veyron. Jo, jo, do marrë në i këshu o shtata, o teta, R. Jo, më thot njani, njani cila, cila makina ëndrave tuja, i thash një Bugatti Veyron. E di që do të marrësh ti goza, në një e 63, 2017, mos të kapi asnjë në qarkullim. Ja, ma do marrë i CLS 63, 2015. Merr E, E, E 63. Jo, jo, CLS, Po të kapi CLS njeri, 63. Po të kapi njeri me atë makinën, po të ma bësh. Bugatti s'mahet me benzin. Jo, jo, 63 do marrë CLS. Që tetën e kam, 63 më rregull jam, i dy motora. Si 63, dhe mo ish benzin, 63 prap. Po, po, CLS. Ha, CLS, si ai se ka mu qatë geleje në kur të shes. Jo, jo, po jam vllai, unë du CLS, kam fuoristrada vlla, kam kam që tetën e kam bishër. Biles më boni gjitha të e, e vetmja smundje që kanë Audi është Jo. Dinamo. vlla. I ndrova vaj filtra, ferrota, Nuk bo gara qa si ndrova, shkoj 2500 euro, 2600 euro. Kë Bugatti? Po, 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 le. Në Francë, di Andrej. Po vetë 12, kë Bugatti? Miku menja, kur i lash lekët. Kë Bugatti, Andrej, me qenë në Francë, direkt e Andrej në kë Bugatti. Po s'kemi lek me gjej. Merë një së klas presidenciale. Jo më bishë të marrë shumë. Të vetëm CLS. 63. Që Po, tetë kam tash first. para besë unë e kam, o uzër, nuk të rrenjë. Për një gjanë si e kam, nuk të rrenjë. Kur se di, tham nuk e di. Hap GoFund, thot njëni, po ku t'japi 11 milion euro me ble Bugatti? Një si. Allah. Por, po çka ka problem, s'ka një problem me ikë në Francë, mi bë vaj, vaj e filtre. Isha makinet e ke, A do s'kam kalojmë anë në privat, më olë. Po është puna se makinën do të marrë ta Pate, punosh pate, edhe mi erdha. po. se s'kam makinë, kam një bicikletë. Po çuna ika olë, cërë. Ku do ish? Po na kërko Fabio. Ku o Fabi? Mbyllet se të duhet. Tani në private, por a do kalojmë anë? Në privat, po ti hyri që këtu thë Fabi. Po dhe të që ma bën. S'ka ndaj të keq o letri ta Po fusu. Fabi, hajde je këtu. A do ishi çik këtu o Fabio? Okej, do kalojmë privat gjithë pas. E e fusim kështu Fabi, e fus thunë kështu direkt. S'kam, s'kam mundësi, A futesh ku e katër? si e kisha ble. Ku e katër s'u fus ka. Jo, s'kam, jo, jo. O vlla, o letri, ngam të lektën e shajfa fus. Ja pa të na vi një tjetër këtu, inshallah vi. Ngam lek ta ble, unë në shajfa fus, unë se fus. Se më pas e pa në i fotokopje diku. Është në grup ai. Ika ta mbyll o olë. Në si kam futur në Shqipëri. Ku i këtyre tuve të vim jo unë. Po ishte Kaloni nga orë. serioz, vi dhe unë, e mbyll edhe unë për Fabi. Ngam Po, lek të shajfa. Ika, olë, se ika, ngjona në privat, o ti Fabio, ngjona valla. O Kozak, ciao.